Mirë mrama dhe përshëndetjet e tonë nga zemra, King Rasim këtu. Mirë mrama për të tonë i madh i vogël, ju përqafoj të tonë. Unë mirë i morë, në shpi ku më rri, e falënderoj Zotin që jam mirë. Po shkoj me hongër buk, darkë me një shok temin. Edhe kjo është e vërteta, jo morë në shpi jam. Munu me luna i lojnë, është e kam dika më suporton, të muj këtë kohë për shokët tem, t'ja marrë një lojë dhe hajtë. Veç një lojë t'ja marrë. Të tranë tash, s'lune. Që kjo s'me hizdin. S'po do me lutë, zërë. Hajde me lutë në lujë, hajde. Mriva mirë, shyqyr ju një mirë, edhe unë jo mirë, edhe kjo është e vërteta, po dalë po o darkë, po shëtitna pak edhe po i shpe, edhe atë do t'i lujë. Do t'i luj, po qa me bo, qa me bo këtë luj, veç luj, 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 koja nomë. Pej nonëve që atë, do t'i mi qëtë, me Arionën me këtë muj. Veç u ndrova, u lova, u idisa dhe rriva mirë, kjo është e vërteta. Pse mos më pranon në lojven? A të që po vjen notis, më pranon kobra në lojven. Me kom e di me kënë është. Të mu si pak. Do të të përqafoj shumë dhe je më e mirë në botë. I love you. Të marrë që të vesh një unë, të vesh një lojë të thëmë. E më i dotë, që ko përjetu një shketi, co ka keq e ma keq. Jetë është se soje për shkak nuk bën njerë shumë senët mi marrë këtë zemra. Shumë e njerë që ditin pse kjo njeri pin. Pse kjo pin, pse kjo ashtu, pse kjo ashtu. Është e vërtet për shkak se shumë e njerëzit nuk e kuptojnë se është shumë zor mi përballu shumë shumë të sene shumë të këqija. Ka njëherë çdo njeri del pik, pik kontrole. Ka herë thëmë, ke gabu shumë Rasim që ke pi. Ka herë thëmë, jo, shumë mirë ke bo që ke pi, se mos kisha pi rakinë, ashtë sot s'isha hiq këtu. Isha në psiatria, ku me ditë ku isha. Se qa shumë që ka njerëzit këqi, i në të gjorë, edhe o shumë shumë keq që këtë gjuhë në shpinë. E se dini që Rasim Avdylit u kanë gjuhë tonë shpinë, të më thonë, krejt, krejt bashkë, mënohen më shkatru për gjallë. Pa nuk dorëzona. I vetëm një që u kum pështet Allahit, s'ka sen që më rëgjen më më, beso që po thëm. Që ki me bo? Shyqyr Zot, ka njerë thëmë që jam i kom met alo, jam mirë, s'kemi që me bo, jam do të këqija, shumë do të këqija, nështë në jetë, po ato shkojnë edhe vinë. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta, njerëzit janë shumë, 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 shumë i prish njerëzit. E na prish të dhomë, na ka tranu TikToku pak, s'kom ja pak, problemet tona pak edhe, që njetë nuk i vyrë shumë. Pak që ato, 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 dhe njerë për kontrole. Po inshallah, Allahe na mundësën më bo dhe herë familjar, inshallah në që Zotin ai rëpt hajrit, inshallah martohem edhe këshyrëm jetën tonë, se s'kemi që me bo më shumë. Edhe i kum thonë, edhe për thonë apet, që betona që atë që të vendosin, po të kanë nuk ka TikTok më për mu. Bëm në Allah, ju mu, edhe në juve, po Rasim Avdyli s'kemi pas më në TikTok, për jetë kur ju. Nuk u vinë më më TikTok. Për shkak se këta janë njerëzit që ju besojnë njëri shumë edhe mas romë të poshtësojnë, të marrojnë, edhe jetë dikur as me pej, as me gjako. E hup familjen, e hup fytyrën, i hup tënë edhe mas romë të kime me ti keq. Një farë vakti, u mrishin ka 5.000 vetë mrena, 10.000, 12.000, 30.000, 17.000, 20.000. Risha dhe sa bashkë të për shqiptar. Re, mos më lashin as me flet, mos dil poshtë Zotin budalla ngoj njerëzit. Edhe kur ke rasti që unë besoj që po them, që hupa familjen, e hupa fytyrën, i hupa këtë i hupa. Ja nisa mbladhe u dova pe gruje. Ja nisa po pi, u mërzitsha. Dilsha pe kontrolle, vend më më mu, nuk më nimëshin. Po më ngacmëshin, edhe më poshtërsëshin. U mrujshin 24 orë që tu, edhe. Ma morrin ma prej veç atë senin e keq, ma të thishë se morrin këtë fjallë, për dhe hidisi pak, edhe ma qesin. Këshyrë që apo bëra si ma vdyli. E veç me më rrëzu mu. Po nuk mujtë me më rrëzu kur njëtë, se Zoti, kur ta jep diçka Zoti, s'mund ta merr kërkush. Tepër jem gjallë kanë herë thëmë. Tepër jem gjallë kanë herë thëmë. Për inati, qa së bojnë, as nuk më suportojnë, as veç për nërë më mërëz, më mytë, më mërzit jetë, për inati nuk dalë. S'dorëzona kur njetë. Qa kom përjetu që të nuk e beson kërkush. Pej sa bohin të në këshëm, rë bërë bimi ka shumë. Veç për inati, pa i bo kërkuj kërë që shketi. So isha mirë, Rasim Baba, ma i mirë je, bravo të koftë, Rasim Baba, bëma videon, merr ma motrën, fali nonës tem, fal me thmi tem, fal me dojt tem, bëma një video, krejti i bëjsha shketi. Kur u smu Rasim Avdyli, e kapi depresioni shketën, e la gruja, krejt ikën, më i dot, nuk e din ti, krejt ikën, krejt më lanë vetën. No, që më lanë vetën, po dhe që ata njerëzit që i rrash buk, i suportova, i rrita, ju dhash famë i dot, që ata njerëzit më të i dot, pasha, Allahi që ma ka thonë shpirtin, o pasha dine i mo po. Që ata njerëzit që i pota shumë besimta, që ata më të. Që ata njerëzit që unë ju dhash famë, dole pejsa bohi dhe në këshëm, të më poshtërsu. S'ka njeri që të që mu më së që s'kan me shoh, veç që ma kanë inati, veç më mërëzu mu më shkatru më mytë për gjallë. Edhe së dorëzova, nuk u dorëzu Rasim Avdyli, nuk dorëzohet Rasim Avdyli, se një Mitrovicali. Nështë ato, për dhe pagu njerëzit morë më më rej, më poshtërsue. Më rehen, më poshtërsun. Jav qëj Zoti, jav që të vidin, i dul vidja e flisht, ku ku non. Jav qëj Zoti dhe ma keq, i kanë kop në burgjen krejt. E, ko Zot! Allahi të koka i madh. E për që ata si nuk dorëzohet Rasim Avdyli kur njët. Veç Zotit besoni. Qa së bëne veç për inati që ma patën inati, pa i bo kërkuj kurgjë. Pse ky ka fom, pse këto e këshyrin, të i shoh të nguc pej sa bojnë në këshëm. Ti se din që më kam bo njerëzit shtu, pa i bo kurgjë i shkiti. Veç më poshtërsu mu më marru mu. Më të ka ardhë më këtë. Fadila jeti?